Vëmendje, nëse keni këto simptoma, trupi po ju paralajmëron për një atak kardiak. Lodhje. Prek rreth 70% të femrave bëhet fjalë për lodhje fizike ashtu si edhe lodhje mendore. Dhimbje të abdominaleve. Këto kanë qenë 50% e arsyes pse bie një atak kardiak. Pagjumësia. Prek 50% të femrave, kjo ndodh si rezultat i tensionit apo presionit të gjakut. Marrje të ngadalta të frymës, pavarësisht përpjekjeve të tepërta, ju nuk mund të mbusheni dot me frymë aq sa doni. Her pas here ju mund të ndjeni dhe rrahje të ngadalta ose rrahje jo normale të zemrës. Të gjitha këto shenja paralajmërojnë probleme me shëndetin kardiovaskular, prandaj ju nuk duhet t'i injoroni asnjëherë, por menjëherë të shkoni tek mjeku juaj për vizitat e duhura.